Një kapitull i ri po hapet në betejën kundër inflacionit në Europa, si qeverit tani përpiqen të bindin bizneset të ulin çmimet e tyre. Arsyetimi është i thjesht, fitimet e korporatave janë shumë të larta. Sipas të dhënave të publikuara nga Eurostat, çmimet e konsumit në 20 vendet e eurozonës janë rritur në qershor me 5.5% krahasuar me një muaj më parë. Megjithatë, ky ngadalësim i çmimeve është kryesisht rezultati i uljes së kostove të energjisë. Inflacioni bazë, më atësip që përjashton kategorinë e paqëndrueshme si energjia dhe ushqimi, u rrit 5.4% në qershor nga 5.3% në maj. Akoma më shqetësuese për familjet është se çmimet e ushqimeve janë ende në rritje me ritme të larta, megjithëse janë ngadalësuar relativisht në muajt e fundit. Çmimet e energjisë që u rritën vitin e kaluar tani mund të lëvizin në nivele më normale, por rritjet e mprehta të çmimeve të ushqimeve po shkaktojnë shqetësim tek qeverit europiane. Tani autoritetet po u bëjnë presion supermarketeve dhe prodhuesve të ushqimit që të kufizojnë apo edhe të anulojnë rritjet. Lëvizjet e tyre janë më pak se kufit e vendosur nga qeverit në fillim të viteve 1970, por ato e shtyjnë Europën drejt një qasje e më ndërhyrëse ndaj inflacionit se sa SBA-ja. Megjithatë, në anën tjetër të Atlantikut, ritmi i rritjes së çmimeve është ngadalësuar ndjeshëm muajt e fundit. Në Francë, ku çmimet e ushqimeve janë rritur më shumë se 14% vitin e kaluar, qeveria po përpiqet të bindë industritë më të mëdha të vendit të bëjnë shkurtime. Qeveria franceze u ka kërkuar 75 kompanive industriale të dërgojnë një listë të produkteve për të cilat do të ulin çmimet. Kompanitë ushqimore thonë se mund të bëjnë disa ulje çmimesh në produkte si makaronat dhe mishin e pulës, ku çmimet e lëndëve të para kanë rënë, por në kategori si qumshti apo mishi i derrit, ulja e çmimeve është e pamundur pasi kostot mbeten të larta. Në Britani, shitësve kryesor me pakicu është kërkuar të justifikojnë fitimet e tyre. Komisioni i Konkurrencës do të publikojë rezultatet e hetimit të çmimeve të ushqimeve në korrik. Deri më tani vetëm Kroacia dhe Hungaria kanë zbatuar kufijtë të çmimeve. Në shtator 2022, qeveria kroate vendosi një ulje prej 30% të çmimeve të vajit, të miellit, sheqerit, mishit të derrit, e pulës dhe qumshtit. Hungaria njoftoi javën e kaluar zgjatjen e kufirit në një listë ngjashme produktesh deri në gusht. Në muajt e fundit politikbërësit europian kanë qenë të bindur se fitimet më të larta kanë rritur çmimet e mallrave dhe shërbimeve. Kohët e fundit, institucionet ndërkombëtare si FMN dhe OECD duket se mbështesin këto pikpamje.